Shtresat në nevojë do të marrin një bonus në prag të festave të fund vitit. Kjo u bë ditur nga ministri I financave Ervin Mete gjatë fjalës së mbajtur në Kongresin e Partisë Socialiste. Detajet ende nuk janë bërë publike dhe miratimi pritet të bëhet pas rishikimit të buxhetit për këtë vit, I cili ka rezultuar me rritje të ardhurash. Jemi në diskutim për një paket tjetër mbështetje për shtresat vulnerabël brenda këtij viti. Ashtu si që jemi të angazhuar në diskutim të theluar, si mes nesh, ashtu edhe me partnerët, bankën botërore FMN, për një reform të pensioneve dhe të shtyllave të mbrojtje sociale në tërësi, sepse kemi detyrimin që këtë moment të mirë zhvillimi dhe rritje ekonomike ta përkthejmë edhe në mbështetje për këto shtresa nevojë. Mete tha ndër të tjera se politika e rritjes së pagave do të vijojë edhe për te viti 2024, Vitin tjetër, do të avancojmë në mënyrë domethënëse me reformën e rritjes pagave, duke arritur që prej mesit të vitit 2024, pra duke arritur para kohe, objektivin e një pagë mesatare 900 euro në sektorin publik. Kosto totale e kësaj reforme do të jetë afro 400 milion euro dhe presim që kjo reformë domethënëse të jetë shtys edhe për pagat e sektorit privat.